ishu gjith me Rozafa. Që e tu prafashin kur zhëroshin. Ha? If you didn't know it, this is... Rozafa, Rozafa, kjo Rozafa, legenda e Shqipëris. Fran. Aha. Dy, a ban? Jo, shkësisht. Okej, sa përbim? Aji. Marko, hajde një kam e pi, burë. Hajde një kam e pi. Pa isha mërë atë të kashë, pa që sa një po. Kjetën. Come here, man. Yeah. Erdhe. Kur nori? E, shuzar shumë, shuzar, papa. Qire, gja nuk u të vetje. Pa, një mu, zot. Pa na gjeni jem. This is so cute. Mark, you smoke the poop. Pirë, qëli po, apë shtetu po, shtetu. Ja, ja, në kështu rinë, kështu rinë, kështu rinë. Oh my god, that's so funny. Thank you. Faleminderit. Oh, no, 2-3 mos u kurse. Ja. Kjo është duplet. Kjo është duplet. Look, po kanë vesh mbrapa, sa do të më shku mbrapa. Mbrapa. Zisi është ajo. Kjo 3000 lekë çubira. Pak më re veç ardhnë e kopriolja. Po. So beautiful. Se prata shu e kreva, me falimderit, më shku të birra, thash. Aha. A, freskeu, djali... Ja njërë durove. Djali, djali është frangut. Po e kom bohë isha për të kresi vjetra. Thank you. A, atë që ka denosë. It's super cool. Po të me marrë këtë foton. A? A, nice. Thank you, falimderit shumë. Aso. Të ruta kjo, po? Shumë faleminderit. Ishe me të brrë. A do bjerë? Brrë, uj. Jo, bjerë me bjerë? Papa, nuk e pije e bjerë. Ajë, pije pive. Pije pije ti. Mas i gram makinën pisat mujsh. Aha. Sure, toilet. Toilet right there. Yeah, I'm kind of, oh, where was I? Well, you are waiting for us. Yeah. Oh, waiting for what kind of Bira, Frank. Super cute. Wow. I'm going to tell you otherwise. My dad used to go so... He's going to stay in jail. Which one's mine? This one. Fuck me up with me. Okay.